Me rastin e hapjes e ekspozitës për historikun e shkurtër të Sanxhakut të një periudhe të shekullit 20, unë e qmoj shumë, do thotë këtë ekspozit, o shumë e nevojshme dhe e përgëzoj autorin për realizimin e kësaj ekspozite në mënyrë që në pikat të shkurta për mes fotografive të sa do pak të njoftohet opinioni jonë shqiptar të thotë për tragedit dhe masakrat dhe përjetimet që ka përjetu ajo popullat gjatë shekullive me radhë, po si dhe mos gjatë shekullit 20 pas masave të ashpra të pushtetarëve serbë në të gjitha periudhat që arrin deri te asimilimi i asaj popullate. Është me të vërtet, do thotë për të aqmuar punën e studiusit Ismetit, i cili me përkushtim ju ka qasë saj teme dhe në mënyrë shumë shkencore ka argumentu genocidin, masakrat, periudhat e dhemshme që ka ndodhur, sidomos në luftën ballkanike, pastaj në mes të dy luftrave, asaj gjatë luftës së dytë botërore, ku përfshihet edhe masakra e Bihorit, dhe ajo periudhë e asimilimit dhe tetërsimit të asaj popullate ka vazhduar mjerisht edhe pas luftës së dytë botërore dhe vazhdon edhe sot. Është për të kritikuar ndoshta institucionet akademike shqiptare që shumë pak janë marrë me këtë çështje, janë marrë pak me Sanxhakun e Nishit, që për mendimin tim, për të dy këto probleme është dash të ketë një institut të veçantë, ku do të kishin dhënë kontributin disa studius në fushat të ndryshme, qoftë në fushën e etnokulturës, identitetit kombëtar deri te ato në aspektin gjuhësor dhe asimilimin që ne dim se tash është një fazë që veç faktikisht kjo dominon në atë zonë. Këtu përmes fotografive, ekspozitën që e kam për cilë, kam vrejt shumë periudat të rëndësishme që janë trajtu, sidomos për shtypje më kalon periuda e luftës së dytë botërore, dihet për vitit 1921 deri në vitin 1924, ku veç me ardhen e disa liderve shqiptar e shkollës Shqipe në treva shqiptare, fillon një ringjallje, një rikthim nga identiteti, nga gjuha, nga kultura, por që ajo ishte një periudhë e shkurtë dhe fillon me një herë, do të pas luftës së dytë botërore, prapë masat e dhëmshme të asimilimit, tjetërsimit me metoda perfide dhe të ndryshme si që ka ditë të shfrytëzoj kushtu si sen. Autori përveç kësaj ekspozite që ka sjellë këtu edhe në aspektin etnokulturës e shohim edhe veshjen autoktone shqiptare, shohim edhe lahutar të shumë për shembull që nga jetë trejë kanë dalë edhe folklorin burimor që prezentohet shkollën Shqipe që të cek adhe ma heret me primtar të ndryshmë si aqe blyta dhe shumë të tjerë që me të vërtet do thot kanë lanë gjurë në histori që do të ishte mirë që ekspozitat të tila edhe për temat të tila të krijohet një kantë i veçantë në ndonjë muze, në ndonjë institucion akademik tonin që këto tema her pas here të jenë të praneshme se të jenë të përhershme për vizitorë, sidomos për brezin e ri dhe nxënës të shkollave të mesme dhe fillore që shumë pak ka një njohuri, ne dim se shumë pak këto tema përfshihen në procesin mësimor apo në programe mësimore. Me thënë drejtën, si punonjës shkencori kësaj fushës së trashëgimis nuk jam në knaqën me institucionet asë tjere dhe që 20 sa vite pas lutës kemi humbë mjafshëm që kemi mujtë mjafshëm që të mirëmi me temat të tiva. E njajshme është edhe teva, treva e Medvegjes, e Bujanovësit, që shumë pak i kushtohet rëndësi. Dhe kjo është një kritik, mos mjerët si kritik, do të se individi nuk mund t'jap kritik institucional apo asë aty një akademik, asë qeveritare, por ne do të duhet pa tjetër që ta kthejmë dhe mendjen dhe të mirën me këto treva, me këtë kulturën tonë, kur dhjet historikisht se këto treva ishën të banushme me shqiptarë dhe në shekullin 20. Autorin e përgëzoj, i dëshiroj shëndet, mirë po kisha kërku që të ketë ma shumë përkraje, qofti që institucionale dhe akademike që ta mbështesin në punën që po e bërë. Do t'i dëshiroj shumë
suksesen e të ardhmen, por jam shumë i vetëdijshëm që është shumë vështirë që të trajtohen temat e tilla pa mbështetje institucionale.